Edhe pse deklaron se nuk ka frikë nga drejtësia, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj ka bërë një lapsus në deklaratën për mediat pas rreth 9 orësh marrje në pyetje nga dy prokurorë të Spak. Beqaj u shpreh se është thirrur nga Prokuroria e sterilizimit. Beqaj u shpreh se është thirrur si person që ka dijeni nga Prokuroria e sterilizimit. Siç duket, dosja e sterilizimit ka friksuar ish ministrin që nuk artikulon dot qartë. Jam thirrur në cilësinë e personit që kam dijeni për rrethanat e çështjes që dihet që është ajo që po ndjek Prokuroria e sterilizimit. Në këtë cilësi jam thirrur sot dhe kam dhënë përgjigjet e mia dhe shpjegime të tjera para dy prokurorëve dhe BK-s. Faleminderit. A mendoni se keni përgjigje penale zoti Beqa? I truani përgjigjes penale? Jo, nuk i truam. Do të ishte kërkesa e prokurorit Edvin Kondili ajo që do të konkretizonte këtë të hënë marrjen e pyetjes të ish-ministrit të shëndetësisë, të shumë përfolur për korrupsionin me koncesionin e sterilizimit Ilir Beqaj. Rreth orës 10 të mëngjesit Beqaj është shfaqur në ambientet e SPAK-i pa shoqëruar nga avokati. Prej gati 9 orësh ai ka dhënë sqarime në lidhje me tenderin e sterilizimit të pajisjeve spitalore që u fitua nga kompania Sani Service në pronësi të biznesmenit Ilir Rapaj. Koncesioni që ka vlerën e 100 milion dollarëve është dhënë nga Ilir Beqaj në vitin 2015. Ish-ministri nuk është i vetmi që ka dhënë deklarime në prokurorinë e posaçme në lidhje me koncesionin e sterilizimit, sepse më herët po për të njëjtën çështje është marrë në pyetje edhe ish-zëvendësministri i shëndetësisë Klodian Riepaj. Për Beqajn kjo është hera e parë që dëshmon për këtë çështje, ndërsa më herët kanë dhënë deklarime edhe anëtarët e komisionit të koncesionit të sterilizimit. Do të ishte nisma thurja ajo që në dhjetor të vitit 2019 do të kallëzonte ish-ministrin Beqaj, duke i dhënë indicie prokurorisë për të nisur hetimet. SPAK është në fazën përfundimtare të hetimeve pasi një muaj më parë tërhoqi dokumentet e sterilizimit në spitalet e vendit.